Këshilli Bashkiak i Malcisë së Madhe ka miratuar buxhetin për këtë vit, pa shumë debate, ndryshe nga mbledhja para pak ditëve më parë, ku kishte dështuar dhe mori 15 vota nga 16 që nevojiteshin për miratim. Për këtë vit, buxheti vendor i Malcisë së Madhe është 1.204.915.000 lekë të rinj, ku në mënyrë të detajuar shefi financës së kësaj bashkie Altin Rukaj sqaroi për TV1 Channel. Buxheti total është 1.204.915.000 lekë. Ky buxhet përbohet nga të ardhurat e vitit aktual, që janë 158.165.000, nga transferta pa kushtzume, 415.382.000, janë transferta dhe të ardhurat trashëgume nga vitit 2023, 160.383.000, janë transferta specifike për këtë vit, 169.096.000, dhe transferta specifike trashëgume, 13.120.000. Dërsa transferta kushtzume nime ekonomike pa aftësi, është 288.769.000 lekë. Lidhur me 200 milion lekë të bartura nga investimet e vitit të shkuar për të paguar këtë vit, Rukaj i tha se kjo është një çështje që ka të bëjë me kontratat. Lidhje me investimet ato janë me buxhet 3 vjeçar dhe pagesa është në 3 vite. Viti aktual parashikon të paguaj investimet që janë bën para 2 vjeçë dhe para 1 vitit, dhe të ndodhet të pagesa që janë për këtë vit janë rreth 200 milion lekë treja. Ato nuk mund paguhen më përpara sepse është në kontratë dhe mënyra e investimit është 3 vjeçare dhe do paguhen këtë vit. Në këtë mbledhje kanë marrë pjesë 29 këshilltar nga 31 që ka gjithsej ky këshill. Në përfundimin e votimit u deklarua zyrtarisht se 25 këshilltar votuan pro dhe 4 kundra. Me këtë rezultat, buxheti i Malcisë së Madhe i paraqitet prefektes Melinda Angoni për aprovimin përfundimtar dhe brenda pak ditësh hyn në fuqi. Këshilli bashkiak miratoi dhe vendimin për dhënien me qiratë një sipërfaqe toke në Selsë të Këlmendit në dispozicion të një hidrocentrali lokal.